Demokratët vendosin t'i bëjnë nëpërmjet video dëshmive denoncimet se sipas tyre mazhoranca po bën presion për vota dhe po ushtron dhunë ndaj kundërshtarëve. Jorida Tabaku i referua një rasti në Roskovec ku kryebashkiakja kërcënonte për heqjen e kempit. Vjen nga djali i madh i një familje pa baba, me tre djem me shikim të kufizuar dhe me dy vajza me aftësi ndryshe. Kempit të mota që në shikon. Por të shpia, po është kështë vajtë atëve që e kështë... Një nga pjerë. Që është ta e që do ju marim dhërë? Ose ojë, vëto do dhërë të ikin kempit. E fa Klodi me Malinde. Ndërsa denoncimi Edi Palokës lidhej me Dibrën, ku të premte në mbrëmje, ndodhi përplasja me policinë e mbështetësve të PD-s. Le vdesa të rrugë, për këtë nëse me kushajnë, se i ratë fikë në rrugë. I ka rarë, i ka furtë në fugon, i ka rarë në shkopë gëmë, plus se ka godit kaftirë. Filmoni, registroni, fotografroni dhe denonconi. Çdo dhunim, presion, dhunë, falsifikim, mashtrim, që regjimi i ti bënë. Ndërsa LSI nëpërmjet Petrit Vasilit denoncoi presionet që po i bëjnë biznesit për votat.